الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të panishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri i Riyadus Salihin të Imam Nevevijut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Në mësimin e kaluar në hadithin 509 me radh filluam disa sqarime të japim, na mbetën edhe disa tjera që sot me lejen Allahut subhanahu wa taala do të vazhdojmë plësimin e atyre sharimeve. Hadithi 509, thot imam në Nevevijut rahimullahu ta'ala, wa an ebi umamete radiallahu anhu kal, kala Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, jabne Adem, inneke in tebdhul al fadla, khairun leke, wa in tumsikahu sharrun leke, wa la tulamu ala kefafin, wabda bimen ta'ul. Thot ebu umamete radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, o njeri, nëse e jep atë që të pronë, kjo është mirë për ty, nëse e mban të pricën, kjo është shërë për ty, nuk qërtohesh për atë që harxhon për gjëra që ke nevoj, dhe fillon me ata që i ke në kompetenca ose në përgjësi. Dhe i dhamë në disa mësime dhe porosi që dali nga kjo hadithi për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të vazhdojmë me tjerat që vijojnë. Prej mësime dhe porosive që dali nga kjo hadith, është se Islami me të gjitha rregullat e veta ka ardhur për të larguar ngarkesat dhe vështirësitë nga jeta jonë. Për shembull, namazi a është pengesë e zhvillimit apo ka ardhur për ta shtyë zhvillimin përpara? Ka njerëz që thonë valla po më pengon një jetë namazi. Për shembull, janë fabrikë të punuar dhe vjen kohë namazit, e së në nali unë e procesin e prodhimit, është penges, ose shemull tash është dimën, temperatura minus 3, minus 5, minus 10, dimën, e së në marë abdes se kjo është penges për muftofna, ose agjërimi, nëse unë e agjëroj jam pun, bjerë intensiteti prodhimit, kështu e disa dilema që i paraqesin në më thonë njerëzit nga dyshimi tyre dhe mungesa e besimit në urtësinë e Allahut në sjelljen e vendimeve dhe dispozitave fetare. Realisht është e kundërta. Asnjë dispozitë fetare nuk është ngarkesë. Përkundrazi, ato kanë ardhur për t'ia lëtuar njeriu tjetrin. Për shembull, te puna e namazit, të gjithë na jemi të vetëdijshëm se dita i ka 24 orë. Edhe Allahu i madhërisëm të e pas parasysh se detyrat ndaj Zotit janë më të rëndësishme se detyrat ndaj dynjës. Nuk e ka bo për shemë 10 orë më ufal, e 14 orë, ose 14 orë më ufal e 10 orë me punu për dynjës, me hangër, me pije, me fletë, me pushu. Se si pas logikës të jeshtë, nëse detyrat ndaj Zotit janë më të mëdhaja, më të rëndësishme, ata du të me marë më shumë kopin eve. Mirëpo Allah ka bo të kundër të subhanahu wa ta'ala. Detyrat më kryesore ne i ka përcaktuar në një interval kohor për një orë, gjatë 24 orëve. Dhe 23 orë ti ka dhënë ty. Bën çka dush ti me to. Për me tregu se Islami s'ka ardhë për me e ngushtu jetën besimtarit. Dhe për me vështirësu jetën besimtarit. Për ka ardhë për me i aletue, për me ndihmue dhe për me e shëndrua atë adhurim në energji shtesë, në fuqi shtesë. E njëjta është për shembull agjërimi. Po, është e vërtetë se kur i agjërushëm fizikisht e më i dobët. Mirë po, ajo dobësi fizike që ke gjatë muajit agjërimit, që ndoshta ndikon në paksimin e rezultateve, ajo t'jep shëndet në brenda vitit, i cili shëndet në më dhëtë i pakson ditët e pushimit mjekësor. E këta matë ishte sa ditë ke me qeni shëndeshëm, ose sa ditë ke mujtë me qeni sëmur, edhe do të humbish nga puna, edhe sa ditë, sa punë mund është me humbë nga agjërimi jëtë, derse ajo që e fiton të agjërimi është shumë më e madhe se ajo që ti e humbë. E kështu me radhë, janë argumentet shumëta që përmin. Andaj, Islami, dispozitat fetare,
kanë ardhë për t'ja letue e besimtar tjetën, për t'a largue vështirësin dhe ngarkesën. Edhe kjo është do më thonë prej veqorive kryesore të shëriatit islam. Veqorive kryesore të shëriatit islam. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tha, wala tulamu ala kefafin. Nuk qërtohesh ti për të shpenzu pasurin tënde në gjëra që ki ti nevoj. Sa të kish nevoj, sa të duen, hargjë. E jo t'ja është. Shumë nuk është islam e e që të pengon ty me e përdor pasurin tënde për nevojat e tuja dhe qefet e tuja. Edhe unë dje e përmenda se nevojat dallojnë. Shumë dhe që ka miliona, nevojat e tija matë më se që ka 100 evra. Edhe se cili si pas nivellit të pasurit që ka, e jetën jetën e ti. Andaj obligim fetar të në pasurit e ki vesh 2.5% zeqat. Për 14 dinarve, 1 dinar me dhonë zeqat. Qëka që ki obligim? E tash po, nëse ki të pricë, a duhesh margju në qefe satanate apo në bëmirësi, ma mirësh në bëmirësi. Bëmirësh në bëmirësi. Po, ajo varët për teje, pasit, është në qefin tanë, vullnetin tanë. Sta obligon islami, obligim e ki 2.5% vetëm, këtë tjetën e kije. Mirë po, sa ma shumë që jetë, kjo të regon se zemra ajo të është ma e madhe. Se kjo të regon se zemra ajo të është ma e lirë për dynjosë. Nuk është sklave, nuk është erobrume prej dynjos, por është shpirt i lirë, zemre madhe, e bardhë, dashamirëse dhe i gëzohet momentin kër e gëzohet diken mendimën e ti. Thot imam Nevi, rahimullahu ta'ala, se si njëri që hargjon nga pasuriti asë sa ka nevoj, kjo është e lejume për te dhe asë kush s'ka të dhe të qërtoje. Nëse ai e kryen obligimin e tij këtë pasuri që është zeqati dhe atij që i bëhet obligim me dhënë zeqatin, ai jep zeqatin dhe këtë pasuri tjetër i është halal në disponim të tij dhe domodin nuk ka kur një farë obligimi tjetër në pasurinë e tij, përveç asaj që e bën ai vullnetarisht nga shpirti bardhësia e tij dhe shpirti mirësia e tij. Normalisht se kjo lehtësi e shëriatit dhe ligjeve islame dhe dhët, nuk e kërkon muslimani, nuk kërkon për muslimani me dhonë ketë pasurin e ti, po vazhdimisht ku të ka nevoj, ku të shifët rasti, me participu me ndimat e tia, bënë mirë dhe normalisht kjo e tërkon pozitin e ti të larë që e ka në islam. Allahu subhanahu wa ta'ala, për ta argumentu këtë regull, thot, wa ma ja'ala aleiku fi dini min haraj, Allahu dhu gjelal në fejen tuj nuk ka pru nga rkesa, vështirësi. Po këtë dispozitat fetare që i ka vru për të na letu neve jetën. Dhe gjithashtu thot, sura Hajj ajeti 78, dhe thot, ma juridu Allahu li yaj'ala aleikum min haraj, Allahu nuk don që t'ju jep juve ngarkesa dhe vështirësi. Sura Al-Maide ajeti 6. Dhe thot, të gjitha dispozitat fetare që në me tona ka ngarku Allahu dhu gjelal, janë në kornizat të mundësive tona dhe mbrenda suazave të fuqisë tonë. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu askën se nga gosës ka mundësi. Andë të gjitha këto ngarkesa fetare që na ka bëu Zoti dhe Xhelal janë mbrenda mundësive tona dhe normalisht se sipër nesh mundot me i bë po dështi. E nëse nuk do na shmove tjetër. Andaj nuk ka logjik kur thot një besimtar vallaj smuj më agjëru. Ose smuj më u farë, smunde. Ne themi kjo është e pa logikshme. Se Allahu dhu gjelal nuk e ngarkon njeriu sa smundet me bajtë. Ti thuj zdu, thuj jam dëmbel, po, ama smuj, smundesh me thonë. Se për 24 orëve, një orë, obligimin dhe Zotit me thonë smuj, s'ka logik. Sidomos kur na kemi raste të besimtarve që në të gjitha situatat e falin namazin. A janë nuthtim, a janë smund, a janë luft, ata selon namazin. Nëse ata, kur janë nuthtim, kur janë pun, kur janë smund, kur janë luft, falen, që ka me di për ty që ti rrinë kokër shpinës, apo lunë sha, apo lunë lojat të ndryshme, edhe s'ki vakti për me u falë. Andaj, edhe të dërë që një musliman janë ngushton jetën vetë vetës, të mendu se kështu bot ma ta gëva është gabim.
E kjo ndodhë me shumë djemëtëri edhe shumë njerës që e ngarkojnë shpirtin e vetë me gjëra që se ka ngarkua Allahu subhanahu wa taala. Për shembull, ka njerës që mendojnë se nësi obligojnë vetë vetës të thoje gjatë ditës 10.000 herë subhanallah ose estagfirullah, bëhet më i mirë. Kështu s'ka në fej. Është mirë për me motivu vetë vetën, ama nëse s'ki bëhet 10.000, s'o bëhet gjëna. I bën 10.000, alhamdulillah, i bën 5.000, alhamdulillah, i bën 1.000, alhamdulillah, sa të munësh. S'ki drejt me obligu. Andaj, feja islamë njerës në e ka obligu me dhonë gjatë ditës 10.000 herë subhanallah, alhamdulillah, o la ilahe, o Allah, o për shembull. E tash, vim pas të i do tarikate të dervishash edhe dhejnë e ki borçti që ka që mi bo gjatë ditës, ose do më ketë me bo gjatë, të obligon me gjerës që s'ka obligu feja. Për dhe se në vepra vullnetare, ja len vullnetit tanë, momentin që ki disponime dhe vullnet e banë, momentin që s'ki se banë. Për nga meri së Allahu a.s. Shikot, sa, do më thonë, në detale, është kujdes për ndjenja tona, për gjendjen tonë. Thotë nëse që është me falë namaznate. Ama ke punu gjatë ditës, je lodh, je raskapit. Edhe kur që është me falë namaznate, s'ke pushu mirë. Lave të shkojnë, si themi na, përzijen. Si a ishtë fjallë e shku të qetë të knetë, më thonë. Shkojnë, nuk mund është me këndu surët si duhet. Që a dhëtë pega meri së Allah, thotë nale namazin, bjerë flejnë. Dhe e sa të pushesh e di shka thu. Dhe nuk ki nevoj ti me ja imponu namazin me zorë vetë vetës, edhe mës me di shka thu ti, se nuk është adhurim mekanik kjo. Nuk është tesh me bune në numrin me mush. Kjo është adhurim që të është ti me e shiju. Andaj, në onën tjetër, kur ai sahabiu u zotu dhe tha, unë kam ndejt dilë dhe nuk hinë hije. Të menu se me këtë vepër ka me ubo ma e takva, ma i devotësha. Dhe zotimi është borëz, ju e dini dhe më dhonë. E shka i tha pega meri së Allah halisëm, tha shko shpaguje zotimin, bën kefaret, edhe më sërin dhjo. Se kjo është ngarkes, s'kjeti nevoj me ngarku vetën, me a që s'ka ngarku zotit dhe lëgjelar. Edhe në nën tjetër, përshemë, mund djemë të ri shpeshere, kur ja bëjnë obligim vetë vetës dhe punë të mdoja që umeti islam si të rësi e ka fshimi realizu. Edhe normalisht këtë ta nga kështë i vetën për te mundësive të uja lodhe shumë shpejt. Edhe pas një kohë të shkur të uzimi të në devion. E kjo është e që në mëson neve islami që t'jem të matun edhe mesatar. Që t'i marim obligimet fetarek pak nga pak, dal nga dal, pjesë pas pjesë, që të gjytemi në islam, dhe më thonë, të u pjekë. Edhe kjo është ajo që, kush ka hi në islam, në dhëzim, dal nga dal, pak nga pak, pjesë pas pjesë, është rresh islami taj, kalqu rojnë thella islami taj, aj shkon ka dal ama gjatë, kërsa e tjene që e merë me hujgjum, hen me hujgjum edhe del me hujgjum. Kemi shenë më qëtë dush. Plot djemë të ri, që e marim punë në me entuziasëm, vullnat e një, më rritë të gjihadi atë jenë funë. Edhe mas një vjeti, dy vjeti, këtë apet gjajtë si ka qenë. Me hujgjum. Nalt, edhe mas në bjerë të poshtë. Pse se nuk shkon islami me hujgjum, islami shkon dhe më thonë me, qetësi. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Lën yusha in hadha din matin", kjo fe është e fuqishme. Fa ughilu fi bi rifq hin ta me butsi. Qet. Pastaj thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Lën yushad ahad din illa ghalaba." Se çka është mundot me shtrëngu fe e hub kët betejë me shtrëngim. Edhe thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Hadith ya khawarij wa yamlukuna min ad-din kama yamluku sahm min al-ridali bi fes shpejt." Si që delë shëgjeta për harkën, e i bëgë të marë shëgjetën, që ashtu dalin për fesë ata, që i marë në hujgjumë fejë. Feja du të me hi, që e dal nga dalë, që gjithë trupi jonë, gjithë jeta jonë, mungopë me islam, mungopë me Kur'an, mungopë me sunet. Edhe mi adhonë me rëndë gjonë, për shemull, flasin njëzit për gjihad, halos di me lëzë Kur'an. Pse se,
me janis me lemzu lezimi Kur'anit është erant për nefsin. Edhe nuk mundesh për një dit, duhet një dit e një jave, dy jave, një muje, dy muje, pes muje, një vjet, dhe e se stabilizosh lezimin e Kur'anit. Ama me bu muhabet, lafsat dush, letë është e, s'ka ku një përgjësie. A në kush nuk ja jep këtë rënditje të udhëzimit vetë vetës, e ngarkon vetë vetën me detyra që s'mundet mi bajt, e në momenti kur rëndohet me to, i lenket. E rëndohet devijimi pas udhëzimit. Që bëjke dua për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thëke, Allahumma inni a'udhu min al-hawli ba'da al-kawr. O Zot, kërkoj shtrenjtë të ti nga devijimi pas udhëzimit. Pse se ka hi me hujum, ka marrë përsi për shumë punë, edhe është e vështirë mi majtë të fund, i lën këtë. Thojnë dile ulemaja, prej format manifestimit të ngritjes e ngarkesave dhe vështësive në shëllët në islam, është se detyrat vetare janë të pakta për ropt. O nuk është gjithë jetë e ti me adhurime, po thjesht një pjesë e vogër, për shumë për 12 mujve, ti një muje e kja gjëri. Për këtë pasu i stande, 2.5% e kisë dhe qatë. Për 24 orëve, një orë e ki namaz. Për këtë jetë stande, një herë e ki me shku në haqë. Edhe kini po, gjderë që vjen kohë e haqit, bëhet polemika, sa pare, hargjohen me shku në haqë, me konë me bëhë shkolla. Ata për vjetë shkojnë pushim, në deti mbushet bregdeti shqiptar, edhe aji i mali të zi me shqiptar, me qindra mi. Edhe kur zbohet temë, pse ato parët që i arjën pushim nuk bëjë shkolla me to, kur shkojnë në haqilerët, musliman në haqë, u bëhet ma, a një më shkojnë në haqë. Edhe në mëni haqilerëve dhe më dhonë shqiptar, mundet më konë maksimumi në rëthonët e fundit, 2.000-2.500 veta, nuk ka më shumë. Ato me qindra mi, shkojnë pushim edhe atë gjdo vjetë, edhe kur kush se bën temë, njëherë në vjetë shkojnë, ose njëherë një më shkojnë musliman të haqë, edhe u bëhet qështje. Për me të regu të më dhonë dalimin e madhë mes urtisë e islamit edhe keshë përdojimit e njerëzve. Pse kjo? Sepse islami është fe e natyrshme, që përputhet me natyrën njerëzit. Edhe Allahu i cili është kriju si njeriut, i njëti është ajë që ka shpallë islamin. Edhe edin Allahu i madhëshëm sa mundet njeriu me bajt. Edhe aqë sa mundet me bajt, aqë që nga të konë. E tash, për shkak të këti regullit, duhet ne të kuptojmë sa janë të rrezikshme bidatet. E këmë sharum në një për derseve të mija, po du me përsit për me kuptue pse ulemaja, fillimisht pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj pse ulemaja u kanë nejt shumë hazër bidateve. Kuptimin i kanë luftu ashpër për bidatet. Se për shkak të kësaj matematike dhe kësaj logjike. Pasi që Allah na ka kriju neve, e din se na si njerëz për shembull mundemi me i durue 100 detyra, 100 ibadete. Edhe ashtu ka ngarkuar. Sa ashtu kemi kapacitet. Mirë, tash me kalimin e kohës njerëzit shpikin bidate, shtojnë adhurime në fe që s'kan bazë. Për 100 i banën 200. E tash në rrethana të jetës së muslimanit, sot për shembull, tena këtu, ka shumë angazhime, detyra që na imponon kultura dhe rrethi dhe tradita, ato që janë për fesë. Tu banën 200. Tash ti ki kapacitet me i banën 100. Ose kemi bërë 100 të pasë të ta që i ki detyra për Zotit, ose kemi i përzi ato 100 me këto 100 tjera që ka shtu njerëzit. Do të nëse i bënd ti 60 që ti ka caktu Zotit edhe 40 që janë bidate, me të minus 40 detyra fetare që ti ka dhënë Zotit. Andaj, sa ma shumë bidate që shtonë, kjo është esenca e shtimit bidate, pse njerëzit shtojnë bidate në fejë, që me ndargu njerëzit për i badeteve, që ja ka caktu Zotin, kuptimin që ai që inspiron njerëzit me bo bidat e është shejtani. Edhe andaj ulemat kanë thonë, ma e let është me bo gjuna se me bo bidat. Pse? Se kush bën gjuna e din se gabim ka bo. Edhe vazhdimisht
kame e lutë Zotin me afal gjunoj. Ama ai që bën bidat, ai mendon se ka shtu bo mirë. Edhe ai kur nuk e ka falet e Zotin për atë që është e bo. Tho se ka shtu bo mirë. Bile, kur t'ja kundështesht e ati, ai t'i qëtë sytë. Tho të shkaj të volti, ju t'i deshme ma prish fejnë. I t'i deshme ma prish fejnë. Edhe ai t'ngarkon t'i me nisen që t'bot e ronë. Për shemull, një fillestar që të në më ufarë. Mi të regu ati se, kur që është në gjami, dush me marë abdes, mu vesh me tesha, mu vesh me këmish ka gatë për shemë, me marë kapuqin, e me shku me i falë, do më thonë, sunet, katër sunet e drekës, pas taj muezini e vë një kametin, pas taj falë farzin, pas taj muezini e vazhdo një kametin, pas taj falë sunet e fundi drekës, pas taj ulesh, e bën të spin me gjemat, e bën duan me gjemat, e pas taj, kur dashmi, thonë, cizit Allah i kabul, a e që botë, e si në shtëve. Filestarit, du, shë sa e ronë, sa e komplikume, i botë pëngis. Kër të thush, o vla, shko me rabdes, veshë si dush, mleja vretin të ndë, më dhësia është të legot e mulimit të vretit, fale farzin, bëllë e kije, dhe shko ku të dush. A është njëtë? Shë është njëtë. E dyta shumë e letë se e para. Që ka që kiti obligim, ka që i zotit? Mi fale dhe sunet, dhe mi na po është ma mirë. Me bo dhe dhikrin është ma mirë. Mirë po të janë thjesht mësaj veprimi që ti i bon si të dush. Edhe si të ki shef me marë vashëm se vape. Ama nëse nuk i bon a ato, a e kiti, a e ki kry obligimin e ki kry. Po me vetë i kanë që zdinë, thotë, jo, ti namazin e ki se ki tamam. Pse e kilon sunetin, për shumë, e kilon të spit, e kilon duon. Sot, elhamdullak, këto pun kanë fillu të në qarta. Ama unë e për të vesë para 30 vjetëve si në konë më veti. Ti me gabu me dalë mas farzit me gjami e kejtë gjëmatët që kishka i të botit. Ti të botë dishka gabim si pas atyve. Ose, mës me bo dhikën me gjëmat mas farzit në gjami. Qështë e bo, qështë e kelon një pjesë. A shko lidhe me regullat fetare. Ajo është një mekanizëm që më në kodë caktumë ulemaja kam para pa për me një mu me jamësu mësimanve regullat e namazit. Ama kur ta mësojsh atë rregull ti s'ke nevojë me bë me xhamat, mo. Dhe. Po më lan dhe me xhamat bëu çështje. Pse sa ta kujtoj që është pjesë e fesë ajo. Se kuptoj se është mekanizëm për lësim. Momentin që e mëson e ka përcen. Andaj bidati është do të gjëja më e keqe që i ka ndodhur umetit islam edhe ajo që kujdesi ulemave për ta mbrojtur islamin nga bidati ka qenë veçuria më e madhe e islamit. Shumë fe, edhe fetja kanë po bidate. Shemo, Triniteti, besimin tresh, të krishtet është bidat që kanë shpik popat e tyve, prift e tyve, djetarët e tyve. Edhe atë shumë vite mas ngritje se Isajt a.s. A mas ka pas djetarë tjetë që e kanë kundushtu këtë bidat. Edhe u ka përhop. Ti pa më të tash doli papa i fundit, edhe tha festimi i lindjes së krishtit është bestyt një s'ka bazën në Lirëbët e shenjë. E, 20 shekuj mas një njëse Isa o tari i selam, del një kryesori, për të me thotë, edhe apet njëse selam. Se luft e tyve kundër bidatit, kundër shpikjeve në fejnë e tyre, është e zbet, është e vakt, është e dopt. Edhe të nanë muslimant, momentin kur ulemaja nuk folin kundër bidatit, feja dopsohet. Momentin që ulemaja e ngrisin zonë kundër bidatit, edhe mundon një asherue jetën fetare, cak, për argumente e fetare, ajo fiton gjallëri. Fiton entuziazëm. Fiton edhe zgjerohet edhe përhapet. Ane kjo është një element shumë i rëndësishëm, që duhet me kuptu pse ne jemi aqë ndishëm kundër bidateve. Për shkak se me bidatet bën dy damet më e para, dëmtohet feja. Të ekipa për shembull kur dikush është meraklin kerr, e merr kerrin pi fabrikës për merak, perfekt. Shkon edhe i shton aksesorate. Mirë po e vetëm po më mirë prish. Se ai që ka prodhue, ato inxhinierët e dizajnorët e zënë kanë para pa çdo segment, çdo pjesë që ka rolin e vet. Ti se din atë punë merr sipas shijes tonë dhe e prish. I shton sende, domthon, ja hupat bukurinë natyrale ose originale që ka pas ai kerri. Ashtu edhe këta që shtojnë bidate. Ja prishin bukurinë e islamit.
Ate që ka shpall Allahu udhëlar mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E dyta i dëmtojnë besimtarët. Pse? Se besimtarët bëjnë punë të menu se janë punë të mira, ato s'kan kur një farë peshe edhe vlerët të Allahu subhanahu wa ta'ala. Se janë bidate. Për shembull, vdes një vdekur, edhe njerëzit mendojnë se si të bëjnë një hakë me të vdekurit, është në xhennet. Si të aknojnë një jasin, është në xhennet. Si të bëjnë qëllimet të uhid, dhe më thotë që të thënë 70.000 herë, la ilaha illallah në gjami, në emën të vdekurit, është në xhennet. E kjo është mashtrim. Është mashtrim edhe për gjallin, sa është gjallë besimtari, që i lënë këtë namazin e ibadetit, e bënë që ka bënë për e gjunave, hajë që të kërës desë më bëjnë një hatme, më bëjnë një qëllimit të uhidja dhe shpëtojnë. Êshtë mashtrim edhe për gjallin e vdekurit, familjen ti, se i mendojnë se me këtë punë që e bënë e ka një mundë vdekurit. Ja ka dhënë hoqës 100 euro për hatme, ja ka dhënë hoqës 20 euro për jasin, ja ka dhënë hoqës edhe, kujtojnë që me këtë që i ka dhënë ai, e ka një mundë vdekurit. Në rrishë punë që s'ka ndodhë për jasaj. Andaj është bidat i rrezikshëm, edhe fen e shëmton, po edhe muslimat i mashton. E ta shka ndodhë të gjemotit? Gjemotit në vese me vlerësue, sinqerisht, me vlerësue seriosisht, sinqeritetin e hoxhës që e thot, ej, o gjemot, kujdes, hap një syt, me në fen, prej burime dhe të Kur'an dhe sunet, dhe rruju një bidateve, gjemotit ata i akuzon si ekstremista, fundamentalista, e këta o gjallarë tjerë që ja bëjnë rafsh, këta janë të mirë. E këtën si është i të atë e ronë. Mirë po, kur të është puna e sinqertë, kur të është puna lidhja jote me Allahun, edhe përgjësia, amaneti i dijes, atër ti vazhdojnë e shërën ashtu si është, ku është dënë me pranu, ku është nuk dënë, e pas vetën në qafë. Kjo është meselë shumë e rëndësishme dhe shumë qartë me kuptue, edhe me kuptu pas të gjelozina o gjallarve pse janë kundër bidatit, se së është mabeti të fitoj unë ose të fitoj shtë jo, valla, po mabeti është se dëmtohet edhe islami, dëmtohet edhe muslimant me këto bidatet për hapuna anën banë botës. Premësime dhe porosive që dalin dhe që janë të rëndësishme, respekti i prioriteteve. Kjo hadith dhe mësonë fundi hadithit. Në mëson shumë qartë, web dhe bimen të ullë. Ki pasoni? Ku i dënë me inimu? Filo për familjës tanë. Për rethit në gushtë. Për vendit tanë. Pas ta i gjerohu. Nëse kiti miliarda, këtë botës një mojë. Ama ti ki 100 euro të e për, 500 euro të e për, 1000 euro të e për. Së mundosh këtë dynjas me një mu. Filon me familjën në gusht, grunë dhe fëmijët e tu. Në to i hargjën pasurin të orë. Edhe e të logaritit sadaka, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, çdo dinar që e hargjën në kujdesin për familjen tonë, të logaritit sadaka. E kjo është një shpërlim shumë i madhë. Në mund, këtë pasurin që hargjën në për me i zhvillu jetën e familjes tonë, Allahu na shku neve sadaka. Pastaj, zgjerosh, normalisht e ki obligim më kujdesin e prindërve. Aty, se ti edhe pas një jetë e një të babës, ka thonë pejgamberi sa. Aty, s'ka ti me thonë, Allahu na këshiri vetën teme, ti këshiri ja, e ki obligim me këshiri prindërit. Masën e zgjerosh, miqën e ki vetë babës, tezën e ki vetë nonës, dush më kujdesin për to. Për miqën, për halë, për tezën, për dajë. Pastaj për farefisin, djemë të tymëve, të migjes, tezës, dajës, të halës, kanë nevoja ndryshme, kanë punë fukaralloku, kanë punë shpije, kanë punë ushimi, kanë punë shërimi, kanë punë shkollimi, këto, du të ne minimu një tjetërin. E sosën me farefisin, dhe tash më halën tonë, koshit e tu. Pastaj, del dhe më thonë, në fshatin tanë, del në qytetin tanë. Kur të sosësh hallet e familjes tënde, mahallës tënde, fshatit tënd, qytetit tënd, shtetit tënd, pastaj del jashtë. Ajo që ndodh sot, nuk duam na me fol për njerëzit, njerëzit nuk e dim, edhe kush gabim me fol. Ama
Nëse një njeri që Allah i ka dhënë pasuri, del dikush e bën një projekt edhe bën një thirrje publike për të ndihmu jashtë a vendit tënd. Nëse i respekton rregullat fetare, duhesh me shikue njerë, a ka nevoj vendi jotë për ndihmë, nëse s'ka, pasë shkon ndihmon jashtë. A më nëse vendi jotë ka nevoj për ndihmë dhe ti shkon me ndihmu jashtë, ti se ke kuptu mirë, këtë hadith për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Wabdebi me në teur, fillo me ata që ti ki përgjësin dhe të rëpë. Wal akrabu në eula bil maruf, dhe ata që ki matë afer familjarisht, ato ma shumë e meritojnë ndihmën të onde. Thotë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Andaj, Islami insiston që të respektohet kjo kierarki, edhe kjo renditje prioriteteve, duke dhënë si angazhimeve ma të rëndësishme, para ato që janë më pak të rëndësishme. Dhe këtë e kuptojmë nga ky hadith që e tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Imam Buhari rahimullahu taala në komentimin e këtij hadithi, thot fillo dhe pasurinë që të pron jepja atij që ti e ke obligim u kujdes për të. Familja e ngushtë, domthonë fëmijët e tu, gruaja jote, prindët e tu, ata do të ushqime pasurinë tënde. Wa fi hadha taqdimu nafaqati an-nafsi wal-iyal, me këtë hadith i japim përparësi vetes dhe familjes, sepse aty e kemi obligim na me harxhu pasurinë tonë për dallim pe tjerëve që nuk e kemi na obligim. Thot dhe wa fil hadithi, dhe kjo hadith na mëson që të fillojmë me ata që janë më transheshëm, pastaj ata që më pak transheshëm në çështjet e fesë. Këtë shkallëzim e përmend edhe Kurani, ku Allahu dhu xhelal thot وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. Dhe jepja hakin e zeqatit ati që e kitë afërt, miskinit dhe të mbetur në rrugë. E filloj me të afërmi. Dhe kjo është logjik e shëndosh edhe e natyrshme. Mirë po sot për shkak të zhurmës mediatike, shkon njeri pi Shkupit, shkon Prishtinë, pi Shkupit shkon Tiranë, pi Shkupit shkon në Afrikë. Ti njerë sot si punët në Shkup, edhe i Prishtinës njëtë, pi Prishtinë në Tiranë, pi Prishtinë në Shkup, sot si njerë punë në Prishtinë, edhe i Tiranës njëtë, pi Tiranë, Prishtinë, sot si punë njëtë në Tiranë, masë në, kështu du të cili qytetar i vendit vetë, me i kry obligimet në vendin e vetë, në vendin e vetë. Andaj, Allahu subhanahu wa taala thotë, wa atel mala ala hubbihi dhe bil kurba, wal jetama, wal mesakina, wal njësebil, wal sailin. Dhe e jep pasur një ti zeqatin, ati që e donë për të afërmëve të ti, jetimave, të ngradve, të mbetërve në rrugë dhe atyve që lypin. Dhe thot, e filloj edhe këtë në pej, të afërmëve, nuk kjo shkallëzim, dhe të me eksistue, edhe dhe të me dhonë për pasi. E para është surën Isra ajeti 26, e dyta është surën Bekara ajeti 177. Njëjtën këtë edhe ka bo edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur thot inel muslimi idha anfaqa ala ahli nafaqatan fa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa. Nëse një musliman harxhon pasuri për familjen e vet dhe e bën me niyet me fitu sevap, Allahu ia shkon sadaka. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslim dhe sahabët e tyre. Çdo dinar që t'jargjën për familjen tone, edhe bën jetë me të shkut kjo sevap, Allah u të shkun sadaka. Edhe shpijen që e bën, edhe kedhin që e blen, edhe tesha që e blen, edhe ushimin që e bën, kejta jo. Dhe dhëtë, shumizën e pasuris tonë që t'jargjën, realisht për familjen tone të logaritë e sadaka. Ama dush me bo me njetë, normalisht, jo me bo në mirë spontane. Gjithashtu, të regon Mejmun ibn al-Harith, Bintul Harith, radiallahu anha, se e liroj një shërbetore sklave që e kishte në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ja tregoi këtë vepër të madhe që ka bën ajo. E i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "Law a'titaha akhwalaki kana a'zamu li ajrika." Tha, më pas dhon dajve tu do të ishte më mirë për ty edhe ma shumë se vape. Dhe nëse ki pasti edhe ke lirue, mi e pas dhe në shërbim familjes të ndër, dhe të ishte shumë ma mirë për ty.
Andaj, nga urësia, thot Iz ibn Abdeselami, e jep një definicion shumë bukur në rënditje prioriteteve, thot, nga butësia Allahu Dhuxhelan me neve, është që, kur të bëhen bashk dy interesa, dy përfitime, ai që është përfitim veç për ne, edhe ajo që është dobi edhe për tjerët. Thot, nëse smundemi me i bo të dyjat, edhe ajo që është dobishme për neve edhe për tjerët, atëherë i japë në përparësi asaj që është ma e lartë edhe ma e madhe. Dhe thot, dobis kalimtare, që përfitojnë nga ajo të gjithë tjerët. Dhe nëse bon bashkë dy të këshia, një dam për mua edhe një dam për të gjithë, nëse mundemi me i shtit të dyjat, kjo është ma e mirë. Po së mundemi me i shtitu di damet, atëherë thot duhet me e shty i damin që është ma i madh edhe ma i keq. Do më dhëtë damin e përgjeshëm, ka shi damit personal. Për shembull, pse një hoqë pranon me hinë burg e mës me shtërën bufen? Me hinë burg është dam, a më është dam personal. Me shtërën bufen është dam, a më është dam kolektiv. Edhe dhe djetartë e sinqert, kur të kërcënohen, thëjnë, unë më mirë shkojmë burg e dëmtona unë, e familja jeme, se sa me shtërëmru fen e mu dëmtu e miliona njërës. E kuptu të është ku është esenca pëse njërzit e bëjnë këtë vepri. A ne thotë pasaj, e japë në përparësi farzit para na files, e adhurimit në kod kufizume para adhurimit në kod gjonë, për shemull, ki me dhonë zeqatë, edhe me shku në haqë. Kujtë është me dhonë përparësi? Zeqatit. Se zeqatit i për qdo vjetë. Haqë është njerë njëmër. Nëse ki me dhonë zeqatë, e jep zeqatit. Nësi t'jesin pare për me shku në haqë, shkonë, si s'jesin, i krynë obligimet me rënë. E kohë e haqët është e kohë e zeqatit është e kufizume. E kohë haqët është e gjonë, gjatë ymrit tanë. Ande je përparësi obligimit matë matë për obligimit matë vogël. Je përparësi vepës matë mirë për asoj që është ma pak e mirë. Je përparësi shpirtit para gjymtyrëve. Për shembull, nëse shkon të mjeku, edhe e vendos mjeku me të amputu dorën se kamën. A ka drejtë, se kjo është dëmtim. Ulema ka thënë po, pse se nëse nuk amputohet koma ose dora, vdesë. E shpirti, jeta e tij është më e rëndësishme se sa gjymtyr. Me met pa durë pa kohë, me gjallë është më mirë se me met me durë me kohë me vdek. Andaj për arsye shpirtit para gjymtyrve je përparësi larjes së borxheve para se me dhënë dhuratë. Për shembull, na kemi edhe kësi raste. Ai deri në fitosh borx që na kallëzon gentleman, jep, harxhon, se fallok bën. A njëri se ka kuptu jetën asë fejtë. Duhet me dhëmë përparësi që ka larjes borgjeve, mas të ne dhe më dhëmë dhuratave, sadakajeve dhe ndihmave. Andaj, thotë pasaj, dhe në kur japim sadakase, ndajnë pasurif njerëzve, duhet me filluen nga familje e afër, kujshit, doptit, pa aftit, ata që kanë shumë nevoj të madhe. Kjo është rënditja. Që familja, kojshit, dhe doptit, pa aft, edhe më rënd. Nuk mund është të me shku lartë, me një muaj, me lonë, atë që është nga. Pastaj, që është një meselë, që ulemoja këtë detajë kanë para po. Pastaj, dhe i japë në përparësi, ati që e mbulon vetë vetën, fukarallëkën e vetë, edhe nuk delë në televizor me lipë, para ati që delë në televizor me lipë. A na shka bëjmi, e bëjmi këndë të tërë. Kush delë televizor, këtë u botë aksion. A sa fukara i kemi, janë ndërshëm. Nuk delaj me bërtit. Ej, edhe unë janë fukara. Ja, dhe, elhamdulillah. Elhamdulillah, Allah. Kur nuk e një të ankuve. Obligimi joni, si hoqë, si gjemat, është që ata mi gjithë. Ata që nuk dalin, këtë dënjos, mja mush sytë edhe veshtë, të bërtit se këtë janë fukara, më duhet mu shpi, ose më duhet mu kjo se jo. Edhe andaj na kina thonë vazhdimisht se prej gabimeve matë mdoja që është duke ndodhë vitë e fundit, është inkurajimi i njerëzve më udhonë guzin me dalë televizore me lypë publikisht. Nuk ka
rrëzim të dinjitetit më të madh se kjo. Njeriu i ndershëm është ai që ka gjendje të varfër, ka probleme, por e mban vetvete. E na si shoqëri kemi obligim me zbulu atë rast dhe me shku aty me ndihmë para atij që dal publikisht me li. Pastaj thot feni shtemal muttarune, e nëse ka shumë njerëz nevojtar dhe kemi pasuri domthon për mendo atë japna për japë parësi më të mirit për nevojtarve e pastaj kalojmë te ata që janë më pak të mirë se ata. Kështu e ka detajizu domthon kuptimin e shariatit dhe kuptimin e fesë Allahu dhu gjelal si pas argumenteve fetare dhe me këtë sharim përfundojmë sharimin e këti hadithit duke lutë Allahu të nëjbirë do bishme dhe veprat mira sinceritet në fjarë dhe vepra dhe ashtu si kurse në ka bashkohë në këtë gjami përpësuar hadithin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu në bashkohë me të njëtë të firdos Wallahu ta'ala alas Allahumma ala Muhammedin wa akhir davanen Alhamdulillahi Rabbil Alemin.